Natyra ekziston prej miliona vitesh. Natyra ka qenë këtu shumë kohë më parë, para njerëzimit. Natyra e tokës na bëri pjesë së saj, na ofroi ajër, ushqim dhe shtëpi. Unë jam natyra, që zotroj botën e gjallë, zotroj oqeanet që ndajnë kontinentet. Jam natyra që mbart në vetë barin, pemët, kafshët dhe njeriun. Unë sjell shiun që rrit bimësin, sjell ngricat dhe thatësiren që tokën dëmtojnë. Unë sjell tokës dhe detit stuhit shkatrimtare. Unë jam dielli, uji dhe ajri. Unë jam atmosfera e tokës që bëj të mundur jetën në tokë. Unë jam natyra. Toka është vetëm një pikë e ndritshme në errësirën e pafundme të kosmosit. Megjithatë, çështjet e sigurisë së jetës në tokë. Njerëzimi nuk duhet t'i pres nga pikat të tjera, që ndriçojnë me mira, apo miliona vite dritë largë. Të gjitha specit që popullojnë tokën, ruajnë rendin e duhur në rrugëtimin e tyre mbi tokë. Është njeriu me sjelljen e tij, burimi i problemeve mjedisore në tokë, që kur natyra e bëri pjesë të vetes. Shoqëria njerëzore gjatë zhvillimit ka shfrytzuar burimet natyrore të ajrit, ujit dhe tokës deri në degradim, pa u kujdesur për vijueshmërinë e tyre. Pakujdesia njerëzore është treguar edhe në zhvillimin e shkencës dhe teknologjisë, të cilat u krijuan për të shërbyer shfrytëzimit radikal të burimeve të natyrës. Dhe vetëm së fundmi, kur shkenca ka krijuar mjaftueshëm njohurim mbi pikat e ndritshme të kozmosit, ka kthyer vëmendjen në mbrojtje të natyrës së tokës, që në thelb është mbrojtja e vijueshmërisë së jetës në tokë. Nëse ekziston një gjë thelbësore, për të cilën njerëzimi duhet të ishte ndërgjegjësuar që prej zanafillës së tij, ajo gjë duhet të ishte pajtueshmëria me fuqinë superiore të natyrës. Vrojtimet e hershme tregojnë për ekuilibra perfekt mes natyrës dhe jetës në tokë. Por ligjet e natyrës janë shkelur dhe burimet jetësore po paksohen. Burimet ujore po shterojnë.
qiet po digjen dhe kafshët po zhduken. Oqeani po varfërohet. Toka. Uji dhe ajri janë ndotur. Ekuilibrat janë sënuar. Tri dekadat e fundit janë më të nxehtat në historinë njerëzore. Toka dhe oqeanet kanë tepric të nxehtësisë. Rrethi polar dhe Siberia janë ngrohur me 3 deri në 5 gradë mbi normalen. Akujt po shkrin. Polet veriu këtë ruzullit po humbasin si përfaqet e ngrira. Groenlanda po humb çdo vit mbi 270 gigaton akull. Ndërsa përmbytjet, zjarret, uraganët dhe stuhit tropikale po shtohen, po egërsohen. Gazetësër janë shtuar në ajer, duke dëmtuar shtresën mbrojtëse të ozonit. Ngjarjet të tilla rrezikojnë njerëzimin. Jeta në tokë është në rrezik. Përjetuar mjaftueshëm për të bërë paqe me natyrën. Po, paqja me natyrën duhet të jetë prioriteti ynë sot në çdo cep të globit. Që nesër gjenerata tjetër të mos na fajsoj që nuk bëm dot asgjë. Natyra bën pa njerëzimin, po njeriu nuk bën dot pa natyrën. Un jam natyra. Unë drejtoj tokën me rregullat drejt ekuilibrave të mi. Ndërsa ti, je njeriu, ti je njeriu që ke ndotur ajrin. Ke paksuar ujin. Ti je njeriu që ke degraduar tokat. Ke paksuar llojet e gjalla. Ke devijuar rrjedhën e lumenjve. Je ti. Jeni ju. Është njerëzimi që ka cënuar paqen me mua. Natyrën. Natyrën.